Një kom dhe një nërdhe. Kush nërdhe? Ata jashtë atje. Kush? Çka mu keni palu si drut, hajde në rem pretin. Paran, paran. Po shka paran? Shoma, more se unë mrana. Hajde, këtu prit në. Qysh ka qereti me marr penzion? Valla u prishti me dëja ja. Garant e kona i kush njafshëm këtu se pa hi paren. Çka? Jo, jo, shoma more se unë të mrana. Nuk ta lëshoj të njofshëm të pa njofshëm, rani është ran. Rani është ran, do të zbatuar rani me përpekri. Qashtu? O, që unë e punoj këto. Ta lëshojnë atë retër në. Hajde. Me laptop. Kush keve? Po në këtë. Ha? Hajde, kush është në rem? Këtë. Ani të s'ka. Orne. O, që po më duket s'të pas ka dalë. Ma? Jo, valla. Edhe me dole, s'ka çka del. Sa pa sa... Sa ma sa dera i senja. Çka me bo që ashtu ta ka caktu Hashimi? E qili Hashimi? Hajde, hajde se bo mire dhe në leke. A, i paske vetëm 40 euro. Hashimin ai ka bërë 60. A pe janë tash Hashimin të? Hajde, që i punëtuar. Që ka mirë? A orë penzioni? Po, që, qa? Ja, ja, nal. Nal kanë zëvën e ty. E këni prish këtë dënja krejt. E kam prish. A, kush me ka prish? E kam prish. Po, zbërdet. E ka hit jep festike. E këtu hit jo mo. A po, edhe unë jam qaturit pa kod, me s'kom pa. Mirë është, axhë, mirë. E po, çfarë miri, bre, axhë? Çfarë miri? A peshe? Na këni myt. A peshe, bre, që i ka mirë? Erdh, e shkoj dimni kun borë s'ka ro. Kejt fajt i kini ju se s'pa bje borë. Edhe kur ta këshështë një anën tjetër, edhe penzijat, bre, na këni zvoglu, pak na këni bo për fmi. Nuk janë këta për të maj. Unë si Sali kisha propozu se këtë çështje me diskutu edhe në Parlamentin Evropian atje në Bruksel me diskutu mes përfaqësuesve të Kosovës dhe atyve të Serbisë. Se ku ta këshysh penzija dhe ne penzionerët kemi një qasje shumë të rëndësishme në integrime. A? Jo në për në BE. Edhe unë mendoj se në bisedimet e ardhshme do të bisedohet konform standardeve evropiane, konform planit presidentit Ahtisaari, konform ligjeve, konform rezolutës, konform kushtetutës, konform demokracisë. A më jep çto pare? Normal tuat janë. Ka. Edhe a ban më me dha edhe për hallën time? A, që thuj hallës në ta merë burrin e vetë edhe në të vjeni t'i merë paret vetë. Ta i del po është zotin tash. Oj, qika. He. Hallës time. A me ardha ja me djema vet, a me burra me kun? Aq, me burrë në të vjen ajo, në ta merr burrin e vet edhe në të vjen. Hajde tjetri ju lutna, kush Po është do mre? ka më marrë, mua më marrë. Hajde. Paret ke harru mi marrë. Hajde, ko marrë, ko A po, a? Ai murkë. Tjetri kush është në ren? Jo tjetri po Brahimi. Hajde aq se s'je veç ti këtu, hajde E mo. di, jenë edhe këta. A po. Edhe mos u gotë se kërkush këtë ja se kanë zonë. Mos mos zgërdhi ta rasish çadër. O, qa pi merr. Jep, normal që pi marr. Po, Edhe pse ka dalë mos u gotë, edhe pse pi marr. A? Po, ullë, Qa, ua. Edhe pse pi marr kurgjo. S'po dini ka mi shky për pohra pare. Se ujin, presje. Po. Rrymen, Presje, drut, presje. që të pikë se kry rresht. Internetin, Presja, digitalin, presja, telefonin. Presja. Krej këto mi pagujnë djelt. Vajlesh. Unë e veç me shokë, qa pise, këto tjera këtë pagu mi kam. Po, qa pi merr tash. Sa janë? 40, aq. Që e mirë se nuk ju nxinët besi juve. Ha, në 60 e koni këni vjedh. 60, po, qa. Sa janë? Qa, po. Ka dalë. Kuna jetë e qika? O, që ke marrë shumë. Ani shumë, kam nevoj. Po, qa mi dhona ti tjetrit, une që prit A ti rrë. jep, të mi jap të Jo, jo, aq të lutna, të lutna. Aq s'kam çka mi dhonë unë atina, bër mi do pare, hajta, shko, aq. Mos më thuj hajt, se ja kam inati. Ani, re, pro. Bëve kulturu me thuj, kalofshi mirë, inshallah prit një penzionin tjetër. Kalof- Se na pleq, më në me shku na. Po, kalofshi mirë, inshallah e prit një penzionin tjetër. Ta që i taktasin televizor. Faleminderit. Korgjo. A je më vonë? Hajde tjetri! A? Hajt! Ja, ja, kë. Jo, jo, na imi, knej, knej. A, a. Që ta bëj me çadër drejt. Qa është? Qa katë? O, që pensionin ka ardhë me marrë? A? Pensionin ka ardhë me marrë? A? Pensionin ka ardhë me marrë? A, shumë e vërtet, po, normal. Veç pak, o, që e ki emrin? Ha? Po bjen shi, o, që. A, po, po, po bjen në zëm lagi. E pse qëto e njëjtë tash? Pse më lagi, qysh me s'me ni, ku, ku të lagi nin? Qysh e ki emrin? o? A? Emrin, qysh e ki, o? A, emrin, emrin, Dardan, Dardan. Jo, që nuk ka këtu Dardan. A? Nuk ka që këtu Dardan, s'ka. Po normal që s'ka Dardan, se Dardan jam me fis. A kështu Pelaska, Pelaska. Qam. E qysh e ki emrin, o, që emri po më do të më ta gjetë emrin këtu, one? A? Duhet më ta lyp, o, që emrin këtu. Ku në më i mja lyp? O, që... Emrin tash, emrin ta lypi këtu ta gjej, tani t'jepi paret. Kanë më lyp. Emrin, o, që... A, emrin, emrin, Fazli. Qa ashtu? Jo, jo. Brahim. O, kacavec! A këtu e Brahimi. Që ka bra emrin a e dini? Kush po vishlan? Ha? Kush po vishlan? Sali, Kërkosh? kur pe thirr? Brahimin. Ku e Brahimi? Qa e Brahimi? Qa po thet? Mirë, është Çka mirë. tha? Brahim, o, Ha, që... po, A e hajde. ki emrin Brahim? Unë, kush? O, që a e ki emrin Brahim? Po me qa po vërtet, po të thash portit, qa po Po ti vërtet? s'vonin, more? Ha? A e ka more emrin Brahim? Në është e ka se facën e paska. Po, që? Hmm. Meri? Ha, A pi mirë. don edhe të gru, të grues paret? Ha? Paret e grues, a pi don? E cilës? Oh, pse o, të so groj kiti? Dy. Që që? Ha. Hajt të grues, që kanë emrin ato? Se qa pa të vynë emri grus tem ty? Je të vogël sa mi, se të madhes lej se kam një kredi, je të mo... Ha, cilët mi dhaje? Ti dash të madhës? E të mo... Je të madhes në alja mi të voglës. Që e të vogël? Të vo... Po, të voglës, të madhes kredin laje që të, okej. A, A more vesh? po, po, A? që krejt mora është, po, që Qa po? të mora vesh! A, more vesh, okej. Po. A me hec? Po, A, që, hajt, hajt. faleminderit. A po shkojmë marrë se. A po shkojmë? A, A po shkojmë? A, Vajza, jem të lirë, më, a jem free. Po, po, që mundi me shku mi argju paret, A një hajt. më vërë ti këtu? Po, këtu jam, ona, hajt, Hajde. tani, hajt. Hajde, hajde. Po na mora, vlot. ha? A, një komë dhe një nërdhe. Kush nërdhe? Ata jashtë atje. Nuk e se s'kam. Qka mu keni palu si drut, hajde në rem pretin. Paran, paran. Ku po shka paran? Po prit naj. Shama, more se jam mrana. Hajde, këtu prit naj. Qysh ka qereti me marr pension? Valla u prishni me dynja ja. Garant e kona i kush njafshëm këtu se pa hi paren. Shka? Jo, jo, që- shama, more se jam të mrana. Nuk ta lëshoj të njofshëm të pa njofshëm, rani është rani. Rani është ran, do të zbatuar rani me përpekëri. Qashtu, O, që unë e punoj këto. ta lëshojnë atë retër në. Hajde. Me laptop. Kush keve? Po në këtë, A që kjo? Ha? Hajde, kush është në rem? këtë. Ani të skotë. Orne. O, që po më duket s'pas ka dalë. Ma, Jo, valla. edhe me dole s'ka çka del. Sa mos a... Sa mos a dera i senja. Hajde. Qka me bosh ashtu ta ka caktu Hashimin? E cili Hashimi? Hajt, hajt se bëll mire dhe në leket. Ha. A, i paske vetëm 40 euro. Hashimin ai ka bërë 60. A pen janë tash Hashimin të? Hajde ai që i puntua. Që ka mirë. A orë pensioni? Po, që, qa? Ja, ja, nal. Nal kanë zëvën e ty. E këni prish këtë dënja krejt. E kam prish. A, kush me ka prish? E kam prish. Po, vërtet. E ka hit jep, fistike. E këtu hit jam hoxhë. A po, edhe unë jam qaty hit pa kurrë, me s'kom pa. Mirë është hoxhë, mirë. E po, çfarë miri bre hoxhë? Çfarë miri, a pe sheh, na keni myt. A pe sheh bre që i ka mirë, erdh e shkoj dimni kun borë s'ka ra. Krejt fajt i keni ju se s'pa bje borë. Edhe kur ta kqyrsh një anën tjetër, edhe penzijat bre, na keni zvoglu pak na keni bo për fmi. Nuk janë këta për të maj. Unë si Sali kisha propozu se këtë çështje me diskutu edhe në Parlamentin Evropian atje në Bruksel me diskutu mes përfaqësuesve të Kosovës dhe atyve të Serbisë. Se kur ta kqyrsh penzija dhe ne penzionerët kemi një qasje shumë të rëndësishme në integrime. A? Jo në për në BE. Edhe unë mendoj se në bisedimet e ardhshme do të bisedohet konform standardeve evropiane, konform planit presidentit Ahtisaari, konform ligjeve, konform rezolutës, konform kushtetutës, konform demokracisë. A më jep qëto pare? Normal tuat janë. Ta. Edhe, a ban më me dho edhe për hallën time? A, që thuj hallës në ta merë burrin e vetë edhe në të vjeni t'i merë paret vetë. Ta i del pa është zotin tash. Qika, He. hallës time, A me ardh aja me djema vet, a me burra me kun? Aq, me burrë në të vjen ajo, në ta merr burrin e vet edhe në të vjen. Hajde tjetri ju lutna, kush po është rreth? Po do ka më marr mua më ardh. Hajde. Paret ke harru mi marr. Ai ko marr, ko. Apo, a? Ai murkë. Tjetri kush është në ren? Jo tjetri po Brahimi. Hajde aq se s'je veç ti këtu, hajde mo. E di, jenë edhe këta. Apo. Edhe mos u ngut se kërkush këtë ja s'e kanë zonë. Mos mos zgërdhi ta rrasish çadër. O, qa pi merr? Jep, normal që pi marr. Po, Edhe pse, këta mos u ngut, edhe pse pi marr. Ah. Po, unë Qa, Edhe pse pi marr kurgjo. S'po dini ka, ka, ka me shky për pohra pare. Se ujin, presje. Po. Rrymen. Presje. Drut. Presje. Që të pikë se krye rresht. Internetin. Presja. Digitalin. Presja. Telefonin. Presja. Krejt këto me pagujnë djelt. Vajleshi. Unë e veç me shoka qa pise këto tjerat këtë pagu me kam. Po, që a po merr tash. Sa janë? 40, hoq. Që e mirë se nuk ju nxinet besi juve. 60 e koni këni vjedh. 60, po, qa. Sa janë? Qa, po. Ka dalë. Kuna jetë e qika? Hoq ke marrë shumë. Ani shumë, kam nevoj. Po qa mi dhona ti tjetrit, unë që prit A ti jep, të mija të Jo, jo, hoq të lutna, të lutna. Hoq s'kam çka mi dhonë unë atina, bër mi do pare, hajt, a shko, hoq. Mos më thuj hajt, se e kam inati. Ani, re, pro. Bëve kulturu me thuj, kalofshi mirë, ishallah prit një penzionin tjetër. Se na pleq më në me shku na. Po, kalofshi mirë, ishallah e prit një penzionin tjetër. Ta që i taktasin televizor. Faleminderit. Kurgjo. A je më vonë? Hajde tjetri! Ha? Hajde! Ja, ja, kë. Jo, jo, na jemi, knej, knej. Ha, ha. Që ta bëjme çadër drejt. Qa është? Qa katë? O, që penzionin ka ardhë me marrë? Ha? Penzionin ka ardhë me marrë? A? Penzionin ka ardhë me marrë? A, isha më vërtet, po, normal. Veç pak, hoq. Qysh e ki emrin? Ha? Po bjen shi, hoq. A po, po, po bjen në zëm lagi. E pse qëto e njëte tash? Pse më lagi, qysh me s'me ni, ku, ku të lagi nin? Qysh e ki emrin? A? Emrin, qysh e ki, hoq? A, emrin, emrin, Dardan, Dardan. Jo, që nuk ka këtu Dardan. A? Nuk ka që këtu Dardan, s'ka. Po normal që s'ka Dardan, se Dardan jam me fis. A kështu Pelaska, Pelaska. Qam. E qysh e ki emrin, o, që emri po më do të më ta gjetë emrin këtu, one? A? Duhet më ta lyp, o, që emrin këtu. Ku në më i mja lyp? O, që... Emrin tash, emrin ta lypi këtu ta gjej, tani t'jepi paret. Kanë më lyp? Emrin, o, që... A, emrin, emrin, Fazli. Qa ashtu? Jo, jo, Brahim. O, kacavec! A këtu Abrahimi. Që ka bre emrin a e dini? Kush po vishlën? Ha? Kush po vishlën? Sali, Kërkosh? kur pe thirr? Brahimin. Ku Abrahimi? Që Abrahimi? Qa po thet? Mirë, është Çka mirë. tha? Brahim, Ha, moqe. ku, A e hajde. ki emrin Brahim? Unë, kush? Oq, a e ki emrin Brahim? Po me qa po bërtet, po të thash parti, qa po Po ti bërtet? s'vonin, more? Ha? A e ka more emrin Brahim? Në është e ka se facën e paska. Po, qem. Hmm. Meri. Ha, A pi mirë. don edhe të gru, të grues paret? Ha? Paret e grues, a pi don? E cilës? Oh, se o të so groj kiti? Dy. Që që? Ha. Hajt të grues, që kanë emrin ato? Qa pa të vynë emri grus tem ty? Je të vogël sa mi, se të madhes lej se kam një kredi, je të mo- cilët mi dhaje? Ti dash të madhës? E të ma, je të madhes në alja mi të voglës. Që e të vogël? Po, të voglës, të madhes kredin laje që të, okej. A, A more vesh? po, po, A? që krejt mora është, po, që Qa po? të mora vesh! A, more vesh, okej. Po. A me hec? Po, A, që, hajt, hajt. faleminderit. A po shkojmë marrë se. A po shkojmë? A, A po shkojmë? A, Vajza, a jem të lirë, më, a jem free. Po, po, që mundi me shku mjarë gju paret, A një hajt. më vërë ti këto? Po, këtu jam, ona, hajt, tani, hajt.